Cili ishte roli i Priftit në, në Katun? Shiko, Prifti ka qenë ata e cakton të feja. Nuk kishte lidhje me komunitetin. Dhe ai ishte i paprekshëm. Në fshat kanë qenë ca gjera të paprekshme. Dhe më thonë në bes fisit. Ka qenë ura. Nuk guxon të kush me prish urën. Se për shembull mundesh që unë ti prishem i bashkë, unë shkoj e prish urën me të prish punë ty. Ura ka qenë e paprekshme. Kovaçonia, Kovaçi ka qenë gjithmonë musliman. Gabel. Gabeli kishte statusin e baraktarit dhe të Priftit. Nuk guxon të kush me i bo, as me i shoh, as me i poshtrua, as me i aprek Kovaçonin, as me i prish punë. Nuk guxon të kush. Ishte në besë fizit, që ose të e poshtroja që ose ja të në edinitetin, mblidhe e caktonin gjobë. Pra ka pas. Pra ka qenë mullini. Mullini ishte i gjithë, s'kishe ku me blunë, që ose një budala shkon të prishtë e mullit, ku do blunë njerëzit, si do anin bukë. Kanë qenë pra ura, mullini, kisha, edhe shkolla kur është bon, Kovaçi, kanë qenë gjera të paprekshme, kanë pas status. Dhe imagino, statusin e Priftit e ka pas edhe Kovaçi, që ishte një gabel musliman dhe kishte status, respektoi, nuk ofendoi, nuk cenoi dhe respektoi. E njëjta gjë ndodhte edhe në zonat muslimane që ishin islamizuar, po, më saktë në Malsinë e islamizuar. Në zona muslimane tek ne, ata ishin katolik të muslimanizuar dhe ata i trashëguan për një kohë gjatë. Si u islamizuan këta? Falca po binja u islamizuan për arsye se i Turku i kërcënoi me zhvendosje, me i heqje. Pre. Zonën e Krasniqës. Po, edhe ata u islamizuan, por islamizuan pjesërisht, vetëm i kryetari familjes, pjesa tjetër, jo. Dhe për 200 vjetë ata festonin edhe Shënkullën dhe Bajramin. Natën festonin Shënkullën, ditën, natën shkonin kish, ditën shkonin xhami. Dhe kjo, ata i trashguan të zakonet, nuk ishtë duken gjithat. Sa i modifikuan, po i kanë ruajt zakonet, afërsisht kanë shkuat njajt atë zakonet dhe këtu edhe atje, afërsisht njajt rregull ka qenë. Prifti, u do të mu miratu prej Katunit kuru vete? Ja, Prifti, vinte aty... E caktote i peshvija, me siguri. Ai kishte punë me problemet fetare, me probleme të fesë. Njerëzit nuk dinin latinisht, nuk dinin Biblën, a ju mëson të Biblën, ju mëson të regula morale, janë quajtë ato, regula morale, mos bën këto, mos bën ato, këtë thoshtë e gjithë muna. Mos merë dy gra. Po, mos merë dy gra, mos vidh, mos bën këto, mos shpit. Keni pas edhe raste që edhe se keni pyt Priftin, fort po nejtë. Dhe ai Edi Durhami këtë thotë. Ai ka qenë rol edukues, ka pas ai, rol edukativ. Edhe rol interpretus për shembull për raste. Ja, ai kishte rol. Do më thënë, a u thirte me nda shere, me nda dava? A i thirej, kur ishte puna me bombe, me shku në kish, ka qenë regulli. Për një qeshtje të vogël, merëshin tre vetë, banin be. Për një qeshtje që ishte pak me modhe, 6. Për një qeshtje, për një vrasje, merëshin 12. Bash be, 12 vetë. Dhe frati ishte sa për 12, kur tek ne bash beja në kish me 12 vjetë dhe pala tjetër nuk e prendon të bejnë, të është e gënjeshtër dhe bën të dhaj bejë që është, si shtë thëmë une, atër dy bejë që kundër thonë një tjetër, atër du është në gjithë 24 vjetë dhe me shku me bën bejnë kish Deçanit, aje është e krye kisha. Kisha e Deçanit. Kisha e Deçanit. Kish Deçanit shkon në krejt Malësia me bën bejnë kish Deçanit, ajo ishte dhe atje shkonin 24 vjetë. 24 vjetë mund të mos i gjeje me që unë kish, me bon be për ty. Por, beja ishte kështu, dëshkoj e tjerë dë bëje be, në qafet kërë them që kjo është e vërtet, që këta tjerët me bon be se mas betimit tonë. E dyta, në qofë se nuk gjendëshin, atëre në qofë se vinte frati me bon be, a i zëvendëson të 12 vjetë, du është në frati, edhe 12 tjerë, edhe ishin 24 që ushin. Në përgjithësi, Fretnit ishin shqiptar, apo kishte edhe nga kombësit tjera? Shiko, nuk ka qenë e mundur me bo Fretër shqiptar mjaftuoshim me shkollë. Dhe kanë ardhë vazhdimisht deri në ditë sotme, kanë ardhë
me komësia shqiptare dhe qyshën mesije, qyshën vitin 1500, vazhdimisht shqiptarët janë në kuë kanton i duhëm venas, klerikët i duhëm venas, merën i në Shqipëri, shkollojnë dhe bini sepse duhet të adin gjuhën. Dhe Bile Frank Bardhi, që kur e bani fjallorin, e bani që edhe ata që sishin shqiptar, bimësu e gjuhën atje, Shqipen, që kur të vinin, kur të rëfeshin besimtar, mos me morë dëshmitar, se në qoftë se frati nuk din të Shqip, rëfim të arishkën të aty, a i mërë një tjetër që din të dy gjuhët, dhe i thoshtë e prifti që thot kjo, i thoshtë e këti që thot prifti, dhe e fsheta mërë e vesh nga tre vetë, në qovë se del e fsheta rëfimit, kush e nëzori, a nëzori për këtyës, a nëzori prifti, dhe kanë qenë, kjo ishte një nga pikat e forta që duesh me ditaj.